miq. Kemi ardhur për një peshkim nga Valentina. Ngjyrën e Durrësit me gomone. Me një thellësi rreth 15 metra. Kryesisht peshqit që kanë dalë të ditë kanë qenë koc. Jo një përmas shumë e madhe, megjithatë përmas e kënaqshme. E rëndësishme për ne është gjithmonë që dalim për peshk. Shikoni çfarë mrekullie që është këtu. Një perëndim fantastik. Do doja ta ndaja me të gjithë ju. Do rifillojmë bashkë një seri videosh. Disa nga Valentino, nga Gomonia, nga Barka, Bolognese. Pra sot po e provojmë këtu, në gjirin e Durrësit me rreth 15 metra. Mesa që po përdorim është Korani. Shikoni, bukur. Synojmë në një kocë, në një spalë të bukur, ndoshtë edhe në një levrek, nuk i diet. Terminalin që unë preferoj të përdorën këtë gjyëti janë me 2 grepa. Terminali shkurtër, rrëth 1 meter, me 2 braçale, një braçale rrëth 25 cm stipër, me një tjetër poshtë me rrëth 50 cm, me një plomë 30 gramsh. Mjafton për një gjyëti të letë, sepse edhe kocë nuk është ka hangër shumë mirë këtë ditë, hangër me shumë naze. Shpresojmë sonde për një kokë të bukur. Kalamat që po përdor sot janë 2000 që kam hapësirën në bark dhe jam vetëm. Po përdor një për herë të parë më falë kish po përdor këtë setemarin. Kjo edhe për t'i thënë disa personave të cilët janë skeptik dhe mendojnë se peshkimi duhet patjetër të bëhet në vegla të mira. Ky setemari është një tele bot 2.4. Me ishmi fare të lirë, që ti do mund të amare. Sot në përprovoj për artë parë, të shofim si të shkoj, si të silët. Po pestoj me që gandë në maverë që s'mo kam pas garanci, së mutrim do të përboj që reklamë. Pra, Korani është ta që gjallë sa të nëtonë me del nga grepi. Për fatë këto, të gjithë ka qeni mirë Korani. Sot është data 11 korik. Okej, okay. Do shëtë jemi me sëri videosh. E, mund në duhet data, sot është data 11 korik. Deti është i bukur. Jo dha që i qep, me gjithë është deti bukur. Pëlqyshëm. Sonde do të tentoj vetëm me Koran. Se tjetë dhe funit kam pas rezultat me Koran. E duhet të insistoj të kjo meze. Shofë se cili dhe jetë rezultat. Kjo është një nga mënyra që kohet Korani, nga më të thjeshtat, më të kukat. Shofin, provojmë, inshalla kemi fatin, duke qenë se registrojmë, inshalla kemi fatin që edhe ju tjeni në kontakt me peshkimet e mija, apo me trofet, qofte me kënesinë të pare duke nëzirë peshk, ose me të mësuarin. Shpeshherë kërkojmë këshillën nga njëri tjetri. Një kallam e kam hedhë. Ishte i pari. Nështë kjo është i dyti. Se të mari. Një tele mash 2.4. Shumë praktik, shumë i thjesht. Nuk është ishte i lirë. Nuk ka nëjë shumë shtrejnë. Cili do mund të mare. Nuk është nevojë të bësh një casting shumë të madhë. Një lëshim të letë. Sepse jemi rrëth 15 metra ujë. Kje mund si edhe të lëshosh let, edhe të bësh pak trajno. Nëse do në të të reqesh. Ndikush preferon të bëjt trajno, ndikush preferoj edhe unë. Në situatat ndryshme e që të mone përdor. Këtu të kjo vënd që jemi edhe që nuk ka nevoj të përdor është trajno. Shumë pak në të reqesh. Majën e pas ka shumë ndjeshme. Kjo telemaqe. Të shofim deri në fund natës e si të cilët. Përsa kalami i dytë që po përdor. Një nga më të besuarit e mi. Që kam fillu të dashuroj. Është më vërë skuidi. Ky është me një distancë 2.7, me një majë tepër të ndjeshme, shumë i bukur, i lehtë praktik, po njëkohësisht edhe i besueshëm. Ai që ne shpeshherë na duhet është besueshmëria tek mjetet që kemi. Pra, do jemi përsëri sot në kontakt, po thyse gjithë natën bashkë. Do shohim inshallah kemi fatin të bëjmë një trofet lezeshëm. Do t'i uroja të gjithë peshkatarve ku do që dalin që lofshin. Mos harroni gjithmonë të gjithë në detë kërë keni mundësi. Do të qofim pra, do jemi prap bashkë, unë sapo do kem në i kokër, do mundohem të filmoj. Që t'jeni në kontakt
peshkimeve që unë bëj. Shumë I lehtë ky kalam, tepër I ndjeshëm. Përçmimin që ka ja flen super. Ka aeroport, raport fantastik cilësi çmim. Praktik për ta futur në bagazh. Shumë vonë nuk zë. Me një makinat 4 mish, me një Fiat çfarë do. Kuptohet jo shumë trash. Në këtë rast e mua më pëlqen një Fiat 025. Nuk e di pse kam ka ngel kjo treçatoja tek bobina. Kështu ti ema. Peshi është periudha jo shumë e favorshme. Flasim për vendin që jemi. Kocat e më, kocat më të mëjë gjithmonë ai ka dhënë basi është arsuar. Megjithatë, ne jemi në pritje duke shijuar momentin. Shumë I bukur momenti. Jashtë masë I bukur. Si një prejnë e letë. Së për marrë vesh që është kjo. Me sigurin nuk është kocë. Peshk bari. Çka e vogël. Spalc. Spalc e vogël. Fat, nuk e pas ka gëlltit mirë. Kështu që ta lëshojmë për një herë më në det. Ndjema, sa po patëm një aksion këtu të shitë bukur. Ndori një bukurosh. Shikojni, një nevrek gati një... Nuk është një kile. Është një... 700 gram, base. 900 gram. Dhe në cikin e vizën Shikoni në bukurosh Në përshëndes live Tu ka gjiri Durrësit Shpresojmë për një kokër tjetër Faktikisht për pristim koco sot Për e levreku Një ra koreanit s'ka fut në fyt e shofim njërë si të e heqim sa të prezenca e kocës që ka e vogël gjithse si edhe me këtë levregu nuk në nge latri jemi shumë okej Ki preferuar im Numëri 6 Ja dhe bukuroshe Përshëndes të gjithë Shpresojmë të kemi dhe në I kokër tjetër Në ponit që kromuje kjo Po e meriton Testatat
disa vogël. E një kodë se të zeshme në bukur. E ka fut në fytë. Tonte Korani. E bukur, simpatike. E lezeshme. Bukuroshe. Shpresojmë të zbukurojmë çik natën. Vazhdoj me Koranin, kampionin e natës. Ndoshta shof komente, apo ndoshta dikush nuk i beson shumë Koranit. Korani është një mesazh që mua nuk më ka zhgënjur asnjëherë. Mjafton ta bësh UNESCO-n siç duhet. Mos ta kursesh, ta futesh gjithë në grep. Edhe vaj. Shikon sa bukur. Nuk ka peshë që t'i rezistojë kësaj. Për mua është Korani dhe Bigatini janë një nga mesat më të mira që ekzistojnë. Por, gjithmonë, duhet kuar në mënyrën më korrekte të mundshme. Që dhe të vinë rezultatet. Kështë ka nevojë edhe për kosh. Qenë gogja. Testata djebë shumë bugra. Ka shofë njërë qashtë. Ajo është për tresha. Shumë bukur. Kjo është super adrenalina që me duhet neve të gjithë përshkatarve. Oh, po merë. Pas ka kap krepi, mund të cep buzës. Mund të cep buzës e ka kap krepi. Këtu i më jetë 15 dhe nuk më shgënjen kur. Elqoj. Elqoj brënda në kosh. Eshtë ndoshta 50 gram. Rosa. Shumë e bukur.
nga vleti luftimi. Bukurosa. Kemi një peshk të kësete mari. A testatat duket kocë, por jo shumë mave. Shofim. Gjeta e shumë divertente si kalam. Shumë rektus. Maja punon shumë bugur. Gjera ndjeshme. Vogër i lezeshme, i letë në pesh. Ja vdeka. Shumë bugur këtë testata që e posa në momentin final. Pare se të vim bark. Ja. Até acho um golho, mira greve. Acho uma variante greve, acho para pescar o coçado. Acho que essa nicha é super greve. E para um, nunca tive sempre a pente e fosse ligue de mão para que tanto, e mulher de peça moeda. Acho greve que é termo espeto, termo bugor. É que é bugor hoje a vogal. Tas po grup pa kohën, është okay. Gjithë edhe natë akoma s'kam mbaru. Shpresojmë të kemi akoma kapje tjera. Isha shumë kurioz ta dija si do të sillte ky se të marri. Po ja vleka. Kam i bukur, i lehtë, edhe i lirë. Mund ta marrë kushdo. Nuk është e thënë që se kam gjuar shpesh komente. Jo po bon x y i pesh se kam mjetet mira. Ok, mjetet janë për komoditetin e juaj. Nuk jam kundër mjeteve të mira, por për peshkim mund dalesh edhe me mjete të thjeshta, pa shumë shpenzime. Pra peshkimi është për të gjithë, nuk është vetëm për ata që prien kalama të trenda. E kjo është një ves që shumë peshkatare e kam për shumë. Ata lejmë këtë Koranin se mund të apim dhe një hedhe tjetër, jo. Nëse ti mundohesh, merë mundimin, jenë det, apo qofë dhe në surf, apo ku do tjetër, argjon kohën të ndër, nuk është mirë të kursesh i Koran. Pra mos e mendoj të herë, nëse të duket i mirë, jo, në të roje, mendoj se të freskët që kesh më shumë shpresa për një prejke tjetër. Koran e sot që e ka të kërë dhe vërë. Mezja sa më e freskët është një nga gjërat kryesore në peshkim. Toleranca 0 tek mezjet e freskëta. Si që u thash në pak më përpara, është e kohë që të kursenit vendosin që shumë Kurani. Së në mos nëse masa dhe peshve janë konsideruar, më shikoja se e bukur është kjo. Ja vlen. Ja vlen edhe të shpresosh. Ja vlen edhe të shpresosh për një kokër të mirë. Rrim të me shpresën se mund t'i piri. Ky Kuran ka rreth 7 minuta në grep. Për mua që jam shpërdoru smezesh. Të më duha të pranoj. Për mua nuk vlen në. Kështu ju me urgjensë një tjetër. Edhe të grepi poshtë, gjithmonë preferoj të vendos një Koran sa më të madhë. Por sonde, nuk do të thotë gjë, sonde po punoj edhe sipër edhe poshtë. Me sa po shoh unë, sonde pas ka pak rrymat brëndshme, gjë që nga një herë është më favor tonë, nga një herë është më disfavor tonë. Sepse i kam provu të dyja kushtet, dhe me rryma shumë fort dhe me pak rryma.
Nuk ka një teori fikse që sonde ka rrëma do bëjmë peshk, apo nuk ka rrëma do bëjmë peshk. Pra në edhe peshkimi është i bukur se. Asi natë nuk i ngjason tjetërs. Shiko sa i bukur i Korani. Për shumë para 2 netësh, kishte goxha aktivitet. Kështu që sonde më ndryshe me gjithë atë prap. Jemi okej edhe me këtë peshkim që po bëjmë. Kemi akoma kokër para, shpresojmë për një kokër tjetër. Pakun për para e lëqova dhe një 2-3 spalcat vogla. Po sot, me sa po kuptoj, nuk përna bezdis shumë e voglas. Spalcas as bobica, sepse kjo është zonë që mban shumë edhe bobica stavridh. Ok, tjema shpresojmë për një kokër tjetër. Shifemi prap. Kemi prap një prekje këtu tek më vërëja. Kotë stokët nga testatët. Je shumë e madhe base vogël. Super performance ka përmërë. Kemi një kokër dhe zeshme në tukë e kjo tjetëra. Tentonë të marrë edhe freksionën. Nuk është aqe madhe, jo? Është freksionin pak i lirë. Me kaq po e mbyllim peshkimin për sot. Ishte një natë e bukur. Nuk mund të shkoj nga ato gatonetat spektakolare, më qenë u kënaqëm, po ma të lefrekun e lezeshëm. Një pesë e Shkoca. Edhe një herë t'ju a tregoj atë lefrekun. A? I bukur. Simpatik. Okej, shpresoj të shihemi bashkë në të peshkime më të sukseshme edhe gjithmonë të vi me video të reja me për të marit që karikurat e shpirtin e adrenalines. Mirë bra, t'jema mirë pafshim, të cilëme së shpeti. Natën.